Këtu im tek ferma pulave. Këto patet janë më të mirat. Shka. Edhe, ja të dy bibonat të mdhej, ato rrinë me kokë nalë, nuk hajnë kokë ramisi. Në atë ko, po të shkoshe për mikë, një pulë ishte një lojë si me prej një dashë. Po jo me prej atë hanë që e pulë mave? Ta shi me këto pulle me, jemi shumë shok. Bo me ta një mikë, në atë kohë, me një pulë, ishte ma mirë se me prej një dashë. Që që këto, ferma në pulleve, në bujtin, edhe në fshatën domosdoshme, kanë shumë vlerë. Ta shi këto, sa pa ushqyrë, jashtë, nuk gëzojnë ma. Nësa tre rojet e vjetra, ja ku i kena bibonat, ato ja rinë në roje të patave dhe të pulave. Ta e në roje të patave. Vjetra në fshatë. Përveç të tjera ka këtë bukurisë, këtë... Dhe thëmi gjithë jetë të fshatarve, po është jetë të bje. Vata gjithmonë kanë jetuar më mirë si në qytet. Kanë jetuar më mirë si në qytet, sepse ata gjithmonë kërinin punë, bërin punë fizike, mbanin kula, mbanin pata, mbanin lop, mbanin baki, dhe ata ishin gjithmonë më të shëndetshëm se tjertë, edhe falë punës fizike, por edhe falë trajtimit dhe ushqimeve bje. Ato që sa për pata të ngopin, edhe këto gëzohen me njëna tjetërën. Kjo është ferma patave, pra? Dhe patat të shian qefin e tyre, edhe një dy të lejnë, të zhien me njëna tjetërën.